Rikemi drejt për drejt, do të ndjekim tani zotin Petro Koçi, deputet i Partisë Socialiste, pas si kalon ambientet e SPAK. Edhe prokurorin, apo dhe vetë gjykatën. Duart e krimit janë përfaqësues të botës krimit. Në fier është një botë goxha e konsoliduar që ka a pasuar. A mund të emra konkret zoti Koçi, cilët janë kriminalët që kanë fituar dhe kanë dëbuar financat publike? Në a keni ju një emër konkret për vendra konkret? Shiko, un jam një po themi një nga politikanët që kam guxuar dhe kam bërë edhe kallëzime penale apo disa herë. Atëherë flasim me emra konkret. Besoj se gjatë fushatës e mbani mend që denoncova një gjyqtar i cili një në punësi të Alpetrolit i kishte po themi dedikuar rreth 500 milion lekë birra, i thon gjysmë miliardi, për një shkarkim nga puna. Edhe me sa di ky gjyqtar është shkarkuar. Flasim me emra konkret, lutem. A mund të flasim për emra kriminalësh që kanë marrë fonde publike? Un jam politikan dhe e ndjej që bota e krimit në fier është goxha influente. Kështu që mendoj se ky sensibilizim edhe për SPAK-un është shumë i nevojshëm në një qark që ka nevojë për më shumë pastërti në veprimtarin publik. A ndihmohet bota e krimit të fier nga politika, zotë Koçi? Ju e dini që bota e krimit në fier ka pas lidhje të konsoliduara me politikën. Mund t'ju them dhe rastet e fundit kur të tillë në marrëdhënie me LSI-n edhe ndikuan në rezultatet zgjedhore. Aktualisht ndikohet në politikë? Pra në zgjedhjet e fundit ndikuan. Folët ju për zgjedhjet? Kështu që sigurisht që unë për rastet për cilat kam denoncuar edhe konkretisht i ri përmenda, për teksuar edhe një herë që kam një vullnet të palëkundur edhe si individ për të bashkëpunuar me drejtësinë. A folët ju për emra konkret politikanësh që janë lidhur me krimin organizuar në qarkun e tyre? Unë jam politikan, nuk zëmësoj organet e tjera shtetërore. A folët për emra konkret politikanësh zoti Koçi, për sa kohë pranoni që ka lidhje krim politik? A thatë ju një emër konkret dhe a mund ta deklaroni? Nuk janë për të larë hesape me asnjë politikan. Ne duhet lajmë hesapet me botën e krimit dhe nuk duhet lejojmë që ata të vazhdojnë të jenë influent në jetën publike dhe në vendimarrjet zyrtare. Kështu që ajo që kam thënë, që ata ndikojnë në po themi dhe në financat publike, ose në përmjet lidhjeve të drejtë për drejta, ose duke kërcënuar zyrtar niveleve të ndryshme, është një gjë për cilën unë jam shumë i bindur dhe që duhet konkretizohet në veprimtarin e organeve ligjzbatuese. Kush është zyrtari që është kërcënuar në dijenin tuaj? Shiko, edhe njëherë jam i bindur në gjithë perceptimin tim politik, në qarkun e fierit, nga marrëdhëniet intensive që kam me elektoratin dhe me qytetarët, por për atë që thash, por edhe nga fakti që shumica e zyrtarëve në fier nuk e kanë mirëpritur deklaratën time. Që do të thotë? Që do të thotë se ajo që unë them është e vërtetë dhe është një vërtetë që dhëm për disa. Dhëm, a keni dhënë një prova konkrete? Nuk dhëm për Partinë Socialiste, Partia Socialiste distancohet prerazi nga çdo lloj individi që preket nga krimi. Ka 8 vite në pushtet. Konkretisht, po, ka 8 vite në pushtet, do bëj 12 dhe ndofta edhe 16. Për cilat tendra? Por, e kam fjalën këtu që ky është një vullnet i palëkundur i Partisë Socialiste. Dhe është një linjë që ka që nga kryetari dhe deri tek antari i fundit i Partisë Socialiste. Sigurisht që ka zyrtarë cilët janë lodhur nëpër zyra dhe janë përkulur presioneve të krimit që edhe nga pikpamja partiake reaguan rrëfyet vetëm reaguan para prokurorëve apo fakte konkrete. Un rrëfej atë bindje që kam unë dhe jo bindjen që ti. Media mbas deklarimeve të mia ka bër shumë akuza dhe po themi referime konkrete. Dhe unë ju thash, për çdo gjë konkrete unë kam kurajon që të bëj kallëzim penal. Ata as një emër konkret, as politikani dhe as kriminali. Shumitari cili mund të hap një kuti të zezë sa i përket fierit me emra konkret.
Unë do t'jem vazhdimisht një politikan që do t'luftoj që jeta publike t'jetë sa më e pastë. Përveç politikës, a do ju afrohen ju duke qenë se ju keni pritshmëri dhe keni thënë se... Nëse do t'jetë nevojshme, pse jo? Nëse do t'jetë nevojshme, pse jo? Unë, në qoftë se ju i, po themi, referohani historisë edhe time personale, dini shumë mirë që kam bërë kallëzime penale edhe për, po themi, pjesë të administratës që kanë qenë administrat e Partisë Socialiste, edhe më përpara. Për disa njerëz zoti Koçi, a dhatë emra konkret politikanësh, kriminalësh, apo folët për tendera konkret për para SPAK-ut? Edhe njerë, unë e sqarova gjithë qëndrimin tim, unë jam shumë i qartë, po të mos isha i qartë, nuk do ishin të rënditur shumë njerëz. Kërë kriminele që kanë shtrir duart mbi financat publike, ka emra konkret? Ka përshtypjen që ti veti di më mirë se sa unë. Po ju jeni denoncusi dhe mund të na i thoni publik. Unë jam denoncus politik dhe publik dhe këtë gjë do ta bëj sërish. Ne duhet të inkurajojmë zyrtarët që të mos i përthyen presioneve të krimit. E dyta, ne duhet të inkurajojmë opinioni publik, po dhe këta lloj zyrtarësh që të denoncojnë rastet e presionit nga bota e krimit. Dhe sigurisht ne duhet të gjithë së bashku dhe politika dhe media, por natyrisht në radhë të parë organi ligjzbatuese të përkulin veprimin e dhe të atkurin veprimin e botës së krimit. Kështu që ky qëndrim do të vazhdojë të mbetet jo vetëm koherent, por do të jetë insistent tek unë gjatë gjithë ndërtimit politike. Inkurajuat prokurorët e SPAK apo rrëfyet emra? Sigurisht, unë e kam sqaruar edhe publikisht që në radhë parë deklarata ime pikërisht me këtë ka lidhje, pra me nxitjen e efekteve pozitive që ka po bën dhe po bën. Edhe njerë, unë po nxis veprimtarinë e organeve ligjzbatuese dhe po përgëzoj rezultatet e reformës në drejtësi. Dhe reforma në drejtësi nuk bëj dot pa Partia Socialiste. Deri ku, në çfarë nivelesh mund të shkojë? SPAK-u nuk ka asnjë kufizim për të gjitha llojet e niveleve. Po pra, edhe në fier, SPAK-u është i lirë dhe i detyruar me ligjet veprojnë ndaj kujdo që ka shkelur ligjin, ka abuzuar me financat publike dhe bashkëpunon me botën e krimit. Ndaj kujdo. Fakti që ju jeni rezervuar për mos të thonë emra publikisht, a na jepni vetë drejtën të ta lexojmë këtë si një frikë edhe nga ana juaj e krimit organizuar? Sho, ju jeni të lirë të mendoni çfarë të doni, po unë jam një politikan që kam dëshmuar se kam kallëzuar penalisht, po themi, subjektet ndryshme. Atër, cilë shkaku që nuk thoni emra? Edhe njerë, unë nuk jam as prokuror, as gjyqtar, si jam as në policinë e shtetit. Por kam një përvoj se ishë ministër i rendit publik, dhe për gjitha këto që fola, jam i bindur që janë plotësisht të vërteta. Cilë shkaku që nuk thoni emra? A që më të prejeni politikan dhe jemi akuma me... Edhe njerë, sepse emra duan që ti të disponosh dokumenta konkrete. Unë nuk jam hetus që të kërkoj dokumenta konkrete. Kërë bazdo një akusone, ju keni dyshime mbi persona konkret, kur toni zyrtar... Sigurisht, po unë nisem nga gjithë komunikimi që kam me qytetarët në fjerë dhe me elektorat. Kështu që kjo është e vërteta. Fakti që, po themi, njerëzit e kësaj bote hynë më kollaj në punë, se sa njerëzit e thjeshtë të regon që janë influen mbi zyrat. Pra, ka njerëzit e organizuar që kanë paguar? Të ka biseduar me media në zoti Petro Koçi me njëri pas i kalon ambientet e SPAK. Do të vijoj të qëndroj në transmitim të drejt për drejt me kolegen Klodian Alala tani për të bërë një raportim për mbyllës. Klodi, nuk e di më dëgjon? Pa çka insistimit, Klodi, nuk është se more përgjigje konkrete nga zoti Koçi, apo jo? Ora! Në fakt, mediat prisnin që deputeti sa po dal nga zgjedhjet e 25 prillit në qarkun e firit të jepte emra konkret të kriminalëve të cilët kanë shtrirë duart në financat publike apo kanë shantazhuar zyrtarët vendor për të përfituar para prej tyre. Por ish ministri i brendshëm në fakt, sepse zoti Koçi ka mbajtur edhe këtë detyr, nuk preferoi të jepte emra konkret edhe pse ai foli për lidhje të krimit me politikën, për kriminalë të cilët sipas tij po shantazhojnë zyrtarët lokal në
në fije dhe për këtë arsye ai tha se si deputeti i Partisë Socialiste po inkurajon prokurorinë e posaçme që të thelloj hetimet në këtë qark. Pavarësisht insistimit ai nuk preferoi të bënte publik asnjë emër krimineli apo politikani të lidhur me krimin, por nga ana tjetër nuk foli as për tendera konkret. Në fakt është shumë shpejt për të Socialist ka folur me emra konkret për orë se ti media nuk patën mundësi të komunikonin në dhënimet përmirësuar diçka më shumë. Rreth dëshmisa që ai ka dhënë në prokurori përpara prokurorëve të SPAK, sepse në momentin që zoti Koçi doli ishin të interesuar të merrin prej tij deklaratën dhe për të mësuar se çfarë interesi kishin patur prokurorët rreth denoncimit të tij. Por sikurse ju e dëgjuat, ai u vërtit në fakt rreth të njëjtave argumente duke thënë që të gjitha deklaratat dhe dëshminë që ka dhënë në SPAK e ka bazuar në të dhënat që i kanë ardhur nga qytetarët e Firit, ku ai është edhe kryeminist i Partisë Socialiste në këtë qark, por edhe deputeti zgjedhur prej tyre në parlamentin e ri që pritet të konstituohet në shtator të këtij viti. Megjithatë, nëse ish ministri i Brendshëm po deputeti Popullual ka dhënë emra konkret të kriminalëve të lidhur me politikën apo ka folur për tendera konkret, kjo mbetet për të sqaruar në orët në vijim. Por ajo çfarë duhet sqaruar është fakti se kjo është një akuzë mjaft e rëndë që vjen nga një deputet i majorancës i cili pranon publikisht se kriminalët kanë shtrirë duart e tyre në financa publike dhe se kanë shantazhuar zyrtarët vendor apo dhe zyrtarët të lartë për t'i marrë këto tendera. Dhe sikurse ju e dëgjuat, ai tha se do duhet të inkurajojmë zyrtarët, a do të ketë zyrtar të qarkut të Firit që do të preken nga SPAK dhe do të hetohen për shantazhin apo për veprime afera korruptive, për favorizim të kriminalëve. Dhe histori të kësaj natyre, ditë pas dite kjo do të mësohet nga mënyra se si prokurorët e SPAK do të veprojnë, sepse gjasat janë që ditën e sotme dhe në vijim do të jenë oficerë të policisë gjyqësore në ndrejtimin e prokurorëve të SPAK që do të zbarkojnë në fier për të sekuestruar prej andej praktikat e tendrave të zhvilluara kohët e fundit. Por duhet teksuar që dëshmia e deputetit Koçi është dëshmi ulëritse për një qark që në fakt është përfolur shpesh për një agresivitet të krimit organizuar, por goditjet deri më tani nuk kanë qenë të atij niveli që janë pritur. Dëshmia e zotit Koçi ka zgjatur për afro një orë përpara prokurorëve të SPAK, është e paqartë nëse ai do të rritet prapë për të marrë në pyetje si person që ka DNI dhe nëse do të vërë në dispozicion të prokurorëve të posaçëm prova apo fakte që vërtetojnë në një farë mënyre akuzat e bëra prej tij. Por dëshmia e tij dhe deklaratat e tij pritet të hapin një atë që mund të quhet kutia e Pandorës për të zbërthyer lidhjet e krimit me politikën në qarkun e Fierit. Faleminderit Klodi për informacionin dhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë pas bashkëbisedimit që pati zoti Koçi me gazetarët pasi la ambientet e SPAK. Nderuar shikues, ky ishte lajmi i fundit. Shkojmë në publicitet me Evis Ahmetin pas pak.